Ato bidona e Adel. Ato shikoj aty. Oburri i familjes Kafaraj në fshatin Cerkovin të Vlorës është i mbushur me fuqi. I përdorin si depozita uj pasi furnizohen vetëm një orë në ditë. Si e bëjmë me atë, kështu kemi bërë gjithkohon. Ata thonë vinë jo 4 orë, jo 3 orë, jo 5 orë, po faktikisht për çdo familje mund të themi 20 minuta. Dhe kur çezma të rrjedhin thonë se sjellin dotje. Jo, pastartin nuk e them dotje, ne e blejmë ujin. Për të pirë e blejmë. Vinë një fshatar jonë me një botë e merë në ujë sëtotë, edhe e blejmë e lekë, 200 lekë bidonin. Në fshat banorët thonë se e paguajnë ujin 3 herë. Po ujnë e pishën dhe energjin. Dhe energjin dhe faturë. Pure, faturat paguen komplet. Zgjidhja e hallit që po u vështirëson jetën thonë se kanë mbetur premtimi pambajtur në çdo fushat. Ne kemi sa vit kemi që është futur. Gjoja demokraci, po kjo është demokraci. Kjo është anarshi. Ora do bëj 2 3 5 gjëra do bëj. Ka që kam hapin si qeveritar. Ta premtojnë gjitha ato gjëra s'bën. Me këta politikanë që janë në dy palet nuk ka shpresa. Muajt e verës janë më të vështira në Cerkovin të Vlorës pasi uji sipas banorëve mungon për ditë me radhë.